Pallën e shqiptarëve ose ju? Mbyllë, po mirë, ju po ta shihni harin ditë pas dite shqiptarëve e ka edhe çdo shqiptar, po çështja është ti je ngar politike dhe shqiptarët ty s'ta besojnë, s'ti besojnë hallet e tyre. Jo, dhe lirni një shqiptar të votoni, sistematikisht, e para njërë mos i ndiqin shqiptarët nga Shqipëria, po, pra, mos i detyrojnë po, qytetarët Republikës së Kosovës, të vend preferojnë të ndesin rrugën një herë, çani më çani. Po nuk fitoni duke çar. E dyta provoni një herë, provoni një herë bani duart larg nga zyra, se unë nuk të ndryryre. Jo, jo. Po mos ndryryre, se tregon jo vetëm që po them 2 pikë edhe s'kam po tregon që s'lë asjetrin që të argumentoje. Më lër të gaboj unë që të ndjoj shqiptarët. Pra edhe një herë, ju vjeni të bëni çaramanin se jeni të paaft për të përballur edhe me këto problematika që keni. Sepse jeni të pabesueshëm, ju nuk arrini të bëni skuadër mos atri. Ne flasim nivele të ndryshme. Ti merresh me gjelatinën e flokëve të mazhorancës, ndërkohë ti s'ke fare as ekip. Ti s'ndërton dot ekip, ti s'bën njerëzit tu bashk. Ti nuk arrin të bindesh tut. Pra jo shqiptarët për te, për të bërë fushat. Po ti s'din s'arrin dot të bësh deputet të tu me një mendje. Ju jeni non grata nga shteti më i fuqishëm i botës në mënyrë publike. Mos ai tregon non grata pleren se e ke partinë të mbushur, e ke nga aja, të zhëja, unë nuk po i tregoj. Unë po i tregoj. I ka treguar pi gdhie me non grata dhe për kundër. Po themi fakt. Jo Maria se doli nuk doli nuk thash mos punim fakte. Dol pra ti përmend të gjitha faktet tua. A the të flasim të argumentojmë. Atëherë ke kryeministin zotrin që ka dalë ka thënë, të thotë çfarë doi departamenti shtetit, unë me non gratën time. Po çkemo çfarë kryeministri më zotrin. Por e ti që ke për thënë. Gradat, mos e dërgojnë shqiptare, se në gradat e keni të mbushur parashim, prapë ti referohet kryeministë. Mos të haftu. Ju e një kompleksuar. Po që se njeti për shqeve shqeve të kompleksuar nga kryeministë. Lërë më që të kryeministë. Ti që ke për të thënë shqiptarëve për kryetarin tëndë. Ti çfarë do të thuash? Unë thonë ja kam thënë shqiptarët, ja kam thënë shqiptarët dhe jam gati të kryesisë nëse tema është kryetari i bën llogarit vetë me shqiptarët. I dal vetë për zotë ju që keni guximin politik dhe merrni me ato të ashtu quajtura skandale, të cilat akoma s'kan asnjë vendim gjykatë. Për skandale që kishin fare mos e mbyllni. Pse jeni mësuar juve ju skandale që u dalin për ditë duhet mbyllin gojën ose mos e mbyllni fare gojën, absolutisht, përkundrazi. Por çështja është se jeni krejtësisht pabesueshëm. Dhe sa me shqiptarët gjykojnë deri nga goja juaj. Mbani duart larg nga zgjedhjet dhe shqiptarët do i lëm. Po po shqiptarët mbani larg duart nga zgjedhjet edhe shohim. Po mirë se gjithmonë kështu e keni. Ke 30 vjet këtë gjë të thoni. Jo më pas kemi 30 vjet. Nitet muzikë keni ju. Nuk kemi 30 vjet. Dhe problemi me shiko raportet e zgjedhjeve. Vetëm fjala ai nuk mungonte raportet e fundit. Se ishim mirë deri tash. Po fillon. Po bëjur mos. Unë s'ndërprej anas si sekond. Se jemi në fund. Un kam shumë për të thënë për ato edhe për fakte. Po nuk hidhesh nga tema, po hidhesh nga tema në temp. Un vetëm nga tema në temë s'po hidhem. Po nga tema në temë, jo, i kapet gjitha temat nga fillimi në fund, ma lëre më taj, ore, kjo është e meta ime që e shofin tjerët, edhe nota negative marë, mi lërë ti marë të nota. Ta ju më po të them një gjë, se ju flisni sigur se nuk jeni këtu ngarë, nuk jeni në tavolinë, nuk jeni në këtë që do ndodhi në 14 maj. Ju jeni këta pra, jeni, edhe keni kryetar, ato që keni ka 30 vjetë. Ju flisni thash edhe herë për problematikat që ka mazhoranca dhe unë nuk po i mohoj që ka problematika, siç ka çdo sektor i shoqërisë shqiptare. Edhe ne kemi problemet tona. Por ju nuk jeni fare ngar, nuk ekzistoni politikisht. Pra ju politikisht nuk keni drejt moralit, na drejtoni ne, se ju patjetër keni drejt si qytetar, si deputet të opozitës, si opozitë, të flisni, mor patjetër. Por në kuadrin e një oferte politike që e gjithë këtë diskutim funditës, pavarësisht hileve që bëhen në çdo debat, çdo diskutim politik bëhet në funksion të zgjedhjeve, në funksion të zgjedhjeve të angarusit. Tashi, ne me probleme, por që ne jemi skuadër dhe që kemi rezultate dhe kemi produkte, apo ju që nuk arrini do të bëni deputet të tu bashkë.